Ash tani momenti, mendoj se jo. Në Beograd e din se nëse në këtë kohë ndërmerret ndonjë aventurë terrorizmi kundër Kosovës, kjo nuk do të ketë sukses. Ardhja 200 ushtarëve britanik të NATO-s në Kosovë, disa prej tyre në Maqedoninë e Veriut për të mbrojtur vijën lindore prej Adriatikut në Detin e Zi, është pra lajmërim sidomos për Serbinë. Ata ushtarë të elitës speciale të NATO-s vijnë për herë të parë në rajon. Janë britanik, janë pjesë e NATO-s, por me sa duket, jo edhe të KFOR-it. Megjithatë, veprojnë në rast nevoje në bashkëpunim me KFOR-in. Ata janë një sfidë e re për stabilitetin e Kosovës në të gjithë rajonin, thot profesori. Ndërkohë, sipas tij, ushtria dhe policia e Kosovës janë tashmë të stërvitura e të përgatitura në kampet e NATO-s dhe vendeve anëtare të tyre. Profesionalizmi i tyre është në nivelin më të lartë se sa në të gjithë ushtritë e shteteve të rajonit, përfshirë edhe Serbinë. Por mbi të gjitha, ushtria, policia dhe forcat armatosura të Kosovës janë të motivuara nga pikpamja patriotike më shumë se çdo ushtri tjetër në kontinent për të vepruar me guxim dhe trimëri për mbrojtjen e sovranitetit të vendit. Këtë e dëshmoi Bajnska, por e kanë dëshmuar edhe stërvitjet e shumta që janë bërë bashkë me NATO ose veçmas. Megjithatë, Serbinë ne e mundim përfundimisht nëse bashkohemi, nëse do të bindemi se tashmë nuk ka asnjë shans që ushtria serbe të na dëmtojë të na kërcënojë. Në këtë moment ne kemi fituar luftën. Sa më të guximshëm e të vendosur të jemi si popull dhe si kom në mbrojtje të lirisë, integritetit, sovranitetit dhe dinitetit ton kombëtar, aq më pak na rrezikon ne Serbia, përfundon profesori Enver Bytyçi. Kosova është dhe du të jetë rezikuar nga Serbia, sa ko që ata e rezikojmë vetë ne shqiptarët. Kështu shprehu profesori dhe analisti politike Enver Bytyçi, i cili thotë se prej vitit 1999 këtej, shqiptarët patën kohë të bëshin një dhe të largonin lavetja çdo rrezik që u vjen nga Serbia apo cilido shtet tjetër në rajon. Por sipas tij, në vend që të bashkohemi me njëri tjetrin, një pjesë e leadershipit shqiptar u bashkua me Serbinë. Kjo është arsyeja pse na rrezikon ende sot pas 25 vitesh Serbia. Aktualisht, Kosova nuk është as e rrezikuar nga ushtria dhe forca ushtarake serbisë, sa nga shumë shqiptarë të cilët kanë harruar Serbinë dhe luftojnë kundër përpjekjeve të qeverisë për të shtrirë sovranitetin e Kosovës në veri të vendit. Kosova rrezikohet prej atyre shqiptarëve që mendojnë dhe besojnë se ajo nuk është e aftë të mbrohet nga Serbia, që besojnë se ushtria e Miloševićit dhe e Vučićit për 24 orë vjen në Prishtinë, rrezikohet dhe kërcënohet nga disfatkist, nga bëthpambukësit, nga ata që për të mbrojtur pasuritë grabitura të qytetarëve kosovar janë gati të pranojnë sovranitetin serb në Kosovë, shprehet ai. Bytyçi thotë se siguria që edhe ushtria e Kosovës, armatosja e saj më e moderne, shtimi i numrit të ushtarëve dhe oficerave serb, si dhe struktura elit e ushtrisë së Serbisë e rrezikojnë dhe kërcënojnë sovranitetin serb në Kosovë. Sipas pohimeve të ekspertëve të sigurisë në territorin serb, po stërviten 600-800 forca ushtarake speciale me qëllim ndërhyrje në verion e Kosovës dhe aneksimin e saj. Unë mendoj se këto informacione janë të sakta dhe të vërteta. Kjo sepse leadershipi politik dhe ushtarak i Beogradit dëshiron të mësojë nga dështimi 24 shtatorit të vitit 2023 në Banjsk, asgjësimi i bandës terroriste me mbi 100 anëtar atë ditë, ose paralizimi i saj ishte një goditje pa parashikuar për ideatorët dhe organizatorët e atij akti. Ata nuk ishin nduar se policia Kosovës është aq e përgatitur profesionalisht e fizikisht sa të paralizojë akte të tilla terroriste brenda disa orësh. Aq më tepër që armatimi i atij grupi armiqësor ishte shumë modern dhe shumë i madh. Terroristët serb të Banjskës shfrytëzuan para një viti statusin e kishës ortodokse serbe në këtë fshat. E me gjitha të u dekonspiruan dhe u ekzekutuan para armëve të policisë së Kosovës në atë mënyrë që vetëm ndërhyrja KFOR-it i shpëtoi. E ngjarje shëndëruar në makth për strukturat e shtetit të ushtrisë dhe sigurisë së Serbisë. Po tenson profesori që nështon se prandaj në Beograd mund dhe duhet të bëjmë plane për një veprim terrorist tjetër më të sofistikuar dhe më të strukturuar me një numër më të madhë ushtarësh oficerë serbë. Ka njerëz nga ana jonë shqiptare të cilët besojnë se nuk do të përsëritet Banjska dhe këtë argumentojnë me faktin që Beogradi blen nga Parisi 12 aeroplan luftarak Rafale. Sipas këtyre optimistëve, blerja atyre avionëve luftarak nga Serbia bëhet me kusht që ushtria serbe të mos veprojë kundër vendeve fshinje dhe të mos destabilizojë rajonin e Ballkanit. Edhe nëse është para kusht ky kusht, serbët nuk kanë asnjë besë. Në momentin që ata e shohin të favorshme kohën për ta, nuk ngurojnë të veprojnë kundër popujve jo serb, për territore, sidomos kundër shqiptarëve dhe kundër Kosovës.